fuqi, teknika, strategji. Vetëm betejat me bloku gun kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë të popularitetit. E një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fortë. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fushë betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Kam frisha i mundë mos ja dalë. Shko, trago i krem. Drago i Gren. Një fuqi e veçantë ti është unaza e dyfisht, e cila rrit fuqinë e tij të plot. Sulmo! Drago i Gren, goditje e plot. Ajo ishte e papare me sjoj Sharumaru. A e patëm të, ky është super evolucioni i dragojit. Ha ta. Tani radhën e kam unë. Bakugani ti mund të rrëshasi për ujë. Për shpindësi e marabell dhe që ka i. Muniki si zero. Janë disa pjesë metalike që janë vendosur me strategji aty, që quhet linja e stuhisë, e cila në këtë mënyrë intensifikon rrotullimin e goditjeve me rrotullim anësor. Gjithashtu është e mundur që të dëmtohet Bakugani kundërshtar gjatë daljes së tij. Këto fuqi bëjnë të mundur këtë formë të evolimit të plot. Monikisi Zero, goditje e plot! Ajo ishte për të vërtit e mrekullueshme! Që të dy, Raichi dhe Harubaru janë në maksimumin e tyre të lojës! Raichi, Harubaru... Ha? Besoj se ju të dy duhet të dini arsyem se Bakuganët tuaj kanë evoluar që ju përgjigjen dhe ndjenjave tuaja gjithashtu, dhe evolimi i aftësive tuaja. Po... Hej, hej, me sa nduket mjeshtri paska që nduke o relaxuar në shiu që po binte. Ti more budalati, duhet që të kesh më shumë respekt për të! Hej, hej, ishte thjesht shaka, por e cilem shaka. Mundemi që tonë në basë gundërjeve salzushin. Ata nga ka marrë Bakuganë të ozorën. Dhe ne kemi për të marrë për sëri, apo e Raichi? Siguri që kemi për të marrë. Por për sëri... Po të rritë qëfar po të shqetson? Ne nuk duhet të lëmë mjeshtrin të presë ka gjatë. Ata tipat po flisin për një tip mjeshtrit të tyre, dhe kush është dhe qëfar kërkon, Val? Për hakmarje. A i ka një urejtë të madhe ndaj meje, prandaj a i dërgoj ata që të mbaronin punën që a i kishtë urdhëruar. Për kërë duke folur? Ky burr që unë po flas ka qenë rivali im më i zjarrt. Ai nuk do t'ja di për asgjë tjetër, vetëm që të arrijë në majën e kësaj loje. Emri i tij është Mjeshtri Gjiu. Mjeshtri Gjiu. Ndodhi shumë kohë më parë që të dy ne, si Gjiu dhe unë, u trajnuam fort për këtë lojë. E kuptoj që ju të dy pas keni qenë fiksi si Harubaru dhe Raichi. Në atë kohë. Në këtë betejë ju të dy do të përdorni teknologjinë Bakugan. Kështu ne do ta kemi më të lehtë të zgjidhim si nga ju të dy ka për të marrë këtë dojo. Dhe si dukej, forcat tona dukeshin tepër të barabarta me njëri tjetrin. Por papritur, unë e humba betejën. Unë fitova! Unë jam triumfues! Kjo dojo është e imja! Por për sëri, mjeshtri Kilti, kundërshtoj! Shimo, unë në fakt duat të tajap ty kontrolin e Bakuganit dojo. Por pse? Pse bërë? Dhe për këtë arsye, mjeshtri Kilti ma dha mua dojo në vendin e ti. Dhe të je më i sinqert me ju, kjo nuk është merita ime. Unë kam gjuar që e ka ndërtuar shkollën e ti të Bakuganit, që tashmoja aty ka trajnuar Hiet Sanxhushin, dhe për pak, a i ka mundur që të parakaloj Bakuganin dojo në çdo aspekt të mundshëm. Kjo ishte e çuditshme, për dikë si ty mjeshtri Shimo si mund të humbasësh? Nuk kam rëndësi se kush isha ai, nuk ka asgjë që tregojim gren nuk mund ta fol. Raichi, le të tregojmë aty te Akademia e Bakuganit se kush janë më të fortë. Prit pak. Po tani ku qëndron problemi? Ti duhet që të mbarosh punën që ke këtu një herë. Huh?
ju të tërë përsëri? E kemi disa punë të vogla që të zgjidhim me ty. Emrim është Karashina. Dhe shoku im më i fort këtu është Toga. Ndërsa ky tjetri këtu është Xhinza. Të gjithë bashkë, ne të tre jemi 10 Sanxhushi.